الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين. ما يمرنا الله تجد مشير شمت مشير بلوتب فلن دريمت متسين شير طيب ور الله نمادرور فاشل بكيبت الله وشوفشن ببرفيت محمد بفاملة تتباسر من شرطة تتزيدور dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët të Allahut. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithëve nga studio online dhe televizion e Drita e Kuranit. Ne përshëndetim me bukur Islamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahut qofshin mbi ju. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali, paqja dhe bekimet Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: mos u bëj i pavëmendshëm ndaj leximit të Kuranit, sepse Kurani ringjall zemrën dhe ndalon nga të këqija dhe imoraliteti. Prisi i besimtarve, Imam Aliu, paqja qof mbi të, ka thënë: kushdo që ulet me këtë Kuran, do të ngrihet prej tij me shtim ose me mangësi. Shtim në ullëzim dhe mangësi në verbim, pa do t'i hapen perdet e shikimit dhe do t'i paksohet verbria ati personin. Për sot do t'flasim për mësimet që përmbajnë ajetet e Begata nga ajeti 28 dhe nga ajetin 32 të surës Yasin. Në këto ajete Allahu fuqi plot thot: Bismillahirrahmanirrahim, wa ma anzalna ala qawmihi min ba'dihi min jundin min as-samai wa ma kunna munzilin in kanat illa sayhatan wahida fa idha hum khamidun ya hasratan ala al-ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un alam yaraw kam ahlakna قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون. Që do të thot, por pas vdekjes e ti ati besimtarit, ne nuk dërguam kur far ushtrije nga qielli si dënim popullit të ti dhe as që kishte nevoj për të dërguar. Mjaftoj për t'i dënuar ata vetëm një zë i të mërshëm, pas të cilit u shuan për një herësh. Ah, sa mjerim për ata njerëz. Kur do që u vindë të ndonjë i dërguar, ata nuk bënin tjetër, por vetëm talëshin me të dërguarin për. Val, a nuk e kishim para ata se sa brezni para tyre që kishim shkatëruar nuk u kthyen më? Të gjithë ata do të paraqiten bashkërisht tek ne. Ajetet e mëparshme flisnin për përpjekjet e atij njeriu besimtar për të ndihmuar të dërguarit të Allahut, derisa u martirizua nga dora e jo besimtarve kokëfort të popullit të tij. Ajetet në fjalë flasin për shkatërimin dhe fundin e hidhur të jo besimtarve, qoftë asaj kohe, qoftë edhe në çdo kohë tjetër. Nga këto ajetet e Begata, pra nga ajeti 28 dhe ajeti 32 të surës Yasin, mësojmë si vijon. Normalisht, ka më shumë se sa këto mësime që kemi për zgjedhur. Mësimi i parë: melekët apo engjujt janë të urdhëruar ose për ndëshkim ose për mëshirë. Zbritja dhe ngritja e tyre është me urdhër të Allahut fuqiplot,
Evet, melekat kurnu gezüyen urduğuna Allah'ın. Nayetin yaşta surası tahrim thuhet kurnu ki kundërshtojnë urdhrat e Allahut, por i zbatojnë me një herë ato. Është fjala për engjëjt, për melekët. Mësimi i dytë, ndëshkimi i Allahut vjen pa pritmas. Për këtë duhet që të jemi gjithmonë të vëmendshëm, të mos jemi të shkujdesur nga ndëshkimi që mund na vi pa pritmas. Në ajetin 47 të surës An'am thuhet: Thuaj, më thoni nëse ju vjen dënimi Allahut pa pritmas, ose sheshasi, haptasi, ata të zhdukej kush tjetër përveç popullit zullumqar? Pra, ajeti pra na tregon që dënimin, dëshkimi Allahut pra, mund të vi papritmas, por ashtu edhe haptasit. Është në dorën e krijuesit, në dorën e Allahut fuqiplot. Mësimi i tretë, ka mundësi që një vend të shkatërohet e të zhduket për shkak të vrasjes së një besimtari të pafajshëm, apo të një pretikuesi të sinqert të fesë Allahut, apo të një sakrifikuesi në rrugën e Allahut fuqiplot. Sepse të dashurit e Allahut i njeh vetëm e vetëm Allahu fuqiplot. Mësimi i katërt, ata të fuqishmit, jo besimtar, të cilët më parë thoshin, nëse nuk tërhiqeni, pa u thoshin të dërguarve, nëse nuk tërhiqeni, do t'ju gurzojmë dhe me siguri do t'ju godas një dënim i dhëmshëm për nesh. Ata të fuqishëm pra, vetëm me një britmë apo një zë të fuqishëm, u shuan për një herë. Pra nuk e bërë dobi i fuqia e tyre, asë kësë njimet që i bënë, në thëmë. Sepse, fuqia Allahut është mbi të gjitha fuqit. Allahu është i plot fuqishëm, Allahu është ai që i ruan të zgjedhurit e ti, të dashurit e ti, profetet e ti, në thëmë. Sepse, Allahu është ai që vetëm sa i thot, diçka e bahu, ajo bëha. Si sot në ajetin 82 të surës pra Jasin, ku thot, innama amruhu an yakulu li shay'in kun fayakun. Vërtet, urdhri i ti pra i Allahut, kur ai dëshiron diçka, është vetëm ti thot asaj pra bëhu dhe ajo bëha. Allahu është ai pra që i thot vetëm me një thënie pra zhdukuni jo besimtarve, mëkatarve që ju na hjarve dhe ata zhduken. Por Allahu është i gjithëmëshirshëm, është i butë. Ai u jep kohë zullumqarve, mëkatarve me qëllim që ata të kthehen, të pendohen. Nuk është se i jep kohë atyre se i donë shumë ata, po është për të mirën atyre që ata të kthehen, të heqin dorë nga zullumi, nga gjunaha, nga mëkatet dhe të kthehen tek Allahu i Madhëruar. Mësimi i pestë, ai njeri që ka mundësi të fitoj, falni, ai njeri që ka mundësi të ftoj të e vërteta, të qëndroj në krah të vërtetës, në kratës së drejtës. Ai njeri që ka mundësi të fitoj lumturin duke ndjekur urdhrat e të dërguarve të Allahut të Madhruar, ai kur nuk e qon veten e ti në dënim duke ndjekur pra kokëforsin dhe mos besimin, asë dhe njëherë.
Mësimi i gjashtë, kokëforësia është shkak i verbimit ndaj të së vërtetës, ndaj rrugës së përsosmërisë. Dhe kokëforësia është premisë e mjerimit të përjetshëm atë jetën. Mësimi i shtatë, njohja e ndodhive të hidhura historike janë mësim dhe garanci për njeriu. Janë mësim që ai të mësoj nga ato funde të hidhura dhe të heq dorë nga çdo vepër që e çon në ato fund të hidhur dhe gjithashtu duke hequr dorë nga bërja e të këqijave, njeriu pra i garanton vetës së tij sigurinë nga dënimi dhe nga dëshkimi. Mësimi i tetë, tallja me të dërguarit të Allahut dhe përgjegjështrimi i tyre ishte një zakon i jo besimtarve për gjatë historisë, sepse ata ishin kryeneq, kokëfort, nuk arsyetonin, nuk logjikonin, ishin të kapur pas anës materiale dhe e kishin harruar anën shpirtërore të tyre. Mësimi i nëntë, gjatë gjithë historisë, të dërguarit e Allahut u përballën me tallje, ofendime, kërcënime. Prandaj është e mundur që edhe predikuesit e sinqert të fesë Allahut në çdo kohë, në çdo vend të përballën me tallje, ofendime, kërcënime, pra siç u përballën të dërguarit Allahut dhe profetët. Për këtë pra, nevojitet ai petku i vyër, i durimit, i vetë përmbajtjes nga çdo predikues, dhe të mos bërë pra pre e provokimeve të ndryshme. Mësimi i 10, duhet që historia të lexohet me vëmendje dhe me arsyetim, dhe të merre në konsiderat fundi i të mëparshave, qoftë fund i hidhur apo qoftë fundi i ëmbël i të mëparshëve. Leximi i historisë nuk duhet të jetë lexim kalimthi. Mësimi 11, ndëshkimi i Allahut për popujt mëkatar është konstant, i pandryshuar përgjatë historisë. Mirëpo mënyra e ndëshkimit të tyre popujve mëkatar ndryshon, si thot pra edhe ajeti i 40 i surës Ankebut, ku Allahu thot, ne të gjithë i dënuam për gjunahun e vetë, disave u dërguam furtun, disa syresh i goditi një zë i të mërshëm, disa për tyre i gëlltiti toka, dhe të tjerët i përmbyti uji. Allahu nuk u bëri pa drejtësi atyre, por ata i bën pa drejtësi vetë vetës. Mësimi 12, fundi atyre që tallen me të dërguarit dhe profetët është shkatrimi dhe mjerimi. Si thot edhe ajeti 30 i ajeteve në fjalë, ah, sa mjerim për ata njerëz, për ata që talleshin, kur do që u vinte ndonjë i dërguar, ata nuk bënin tjetër, por vetëm talleshin me të. Për ata njerëz do të jetë gjithmonë në mjerim, në vuajtje, dhe në ndëshkim, kur të dalin nesër për të dhënë llogari para krijuesit Allahut fuqiplot. Mësimi 13, pas zbritjes së ndëshkimit të Allahut, nuk është mundësia e kthimit dhe e kompensimit të asaj që shkoi. Njeriu e humb vetë mundësinë e përmirësimit e të rrugëtimit në rrugën e vërtetë e të drejtë. Sa bukur flasin ajetet 99 dhe 100 të surës pra Mu'minun për këtë çështje, ku Allahu thot në ta, kur i vjen vdekja ndonjërit prej tyre, pra jo besimtarve,
Ai thot, o Zoti im, më kthe, që të bëj veprat e mira në botën që kam lënë. Kurse si vje përgjigja, kella, inneha kalimatun huwa qailuha. Me të vërtet, kjo është një fjalë të cilën ai kot e thot. Pra pa vdekjes e tyre, do të ketë një kohë ndarëse. A barzako. Deri në ditën kur do të ringjallen. Prisi besimtarve, Imam Aliu a.s. ka thënë, mundësia kalon si retë. Prandaj, përfitoni nga mundësit e mira. Mësimi i 14. Shuarja e jo besimtarve nga kjo jetë nuk është fundi i tyre, por është fillimi i dënimit të tyre. Si thot ajeti pra i fundit, pra jetën e fjalë, të gjithë ata do të paraqiten bashkërisht tek ne. Kur mos mendojnë se gjithçka përfundon me vdekjen, dhe ato qefe, ato padrejtësi, ato zullume që bënë në këtë jetë, do të zhduken me vdekjen asë edhe një herë. Të gjitha padrejtësit, zullumet, do t'i ndjekin dhe do t'a shoqërojnë atë deri në ditën kur do t'jap llogari. Dhe më pas, do të dënohen, do të dëshkohen për të gjitha ato padrejtësi, për të gjitha ato mëkate, nëse nuk pendohet para se të kalojë nga kjo jetë. Mësimi 15 i fundit, të gjithë njerëzit në ditën e ringjalljes do të tubohen në një vend të përbashkët. Në atë ditë nuk do të ketë kontinente, nuk ka Europë, nuk ka Azi, nuk ka Afrikë, nuk ka Australi, nuk ka Amerikë. Jomul Mahsher, dita e tubimit, në atë fushën e madhe të mahsherit, në fushën e tubimit, në ajetin 28, të surës Ibrahim thuhet, jome të beddelu lë ardu gajrën ardi vësë në vetë, wa barazu lillahi l-wahidu l-qahhar. Ditën kur toka do të ndrohet me tokë tjetër, por edhe qirit, të gjithë do të dalin para të vetmit për Allahut dhe nga dënjusit Allah të më thamë. Limen il mulku el jaum, lillahi wahidu l-qahhar. Do të gjohet një zë në atë ditë për ditën e tubimit, i kujt është sundimi sot, të gjithë një zëri do të thënë të Allahut, të vetmit, nga dhe një esit. Asë nuk ka fuqi tjetër. Prandaj të dashur vëllezër dhe motra, pra, këto ishin disa nga mësimet e shumta të këtyre ajeteve, ajetet 28, 32 të surës Jasin. Neve nuk nga mbetet jetë tjetër, vetëm të kthehemi të fjallë Allahot. Ta lezojnë fjallën Allahut, ta zbatojnë fjallën Allahut. Në surën të kuirë, në jetët 26-27, Allahu i madhruar thot, ejnë të dhebun, in hua illa dhikrun lil alemin. Pra ndaj, nga po shkoni? Ku po shkoni o njërës? A i pra Kurani është vetë se këshilë për botët. A nuk ka thënë për muslimanët, dhe asë për besimtarët, po për të gjithë botët, për të gjithë njerëzit. Pra ndaj pra, Kurani është libre e pokëbërës, është ullëzim dritë për mbar njerëzimin. Allahu na falë, na më shirovë të gjithëve, Allahu na ndryqovë të jetën me dritën e Kuranin, Allahu i ruajt, dhe ju begatoft ju, familje tuaja, këdo që tjeni, vësëlamu alaikum, rahmatullahi, vë barakatuhu, pa që bekime dhe mjësit Allah, që ofshin një ju.